viktimë, se me këtë se bën viktimë. Unë e bëj be, kur e kam vërtet. Ti bën be për lojë. Kur e kam vërtet e kam be. Ti degenerume, ti bën be për lojë. Ti bën be për nominime. A do me ditë se si e bëra be? A do me ditë? Ti e flik. Qa tha ty e Shëndrita dje? Kur bëni be për nominim? Në qoftë se jam mërzitur për Juelën, ndërkohë që Juelës i ka thënë fjalët e fundit. Fjalët e fundit i ka thënë asaj goce. E ke frikë moj, e ke frikë moj. E ke frikë moj. E ke frikë moj Juelën. Të grin ty Juela. Të çnjerëzon moj Juela, të çnjerëzon. Hajdeni pak, hajdeni pak jo, më çnjerëzoni. Hajdeni pak. Ja, ty s'mundem. Hajde, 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 hajde pak. Në qoftë se unë ta jap këshillën e jetës, ti nuk e do veten kurrë më. Nga ty. Kujdes me. Unë këshill jete nga ty. Nga një njeri që nga koka deri te këmbët plot me turp. Do të maj unë ty. Unë do të maj ty. Unë do të maj ty në lojë. Unë do të maj ty në lojë. Këtë do heqim shtunën, jo ty. Këtë do heqim shtunën. Vazhdo. Ti nuk je askushi. Ti nuk je askushi, nuk je publiku, ti të më mbash mua, të më heqësh mua. Ti Se publiku shef që je luftëtare. Do të maj unë ty, jo vetën ty. Maje vetën ty. Jo ty. Atë bëj. Hajde vetën do të çnjerëzoni. Do të dal si më i miri. Maje vetën ty. Ke problem ti. Po ti ke me dal. Kujdes, kujdes me bet. Ti ti jesh i pastër. Kujdes me kokrën e lotit kur dalësh jashtë të shohësh se si këtu. Mos i bën bet kot. Ti je Vetëm mos i bën bet kot. Bene bëj kur do unë si du mos i bën bet. E vlerëson Zoti. Vetëm Zoti. Diçka që bën bet që nuk jam mërzitur. Kur të bën ben, e vlerëson Zoti dhe familja jeme. Kur të bën ben, moje. Moje. E vlerëson Zoti dhe familja jeme. Unë jam njeri i Zotit. E mon ben. A kuptove? Okej? Kur të bën ben, e mon. A kuptove? Okej? Djali jem nuk është më i rëndësishëm se Zoti. E kuptove? A kuptove apo jo? Vetëm Zoti na ruaj. Okej? Moje, mos bën ben. Moje, Moje.